Mbi 6.5 milion qytetarë janë drejtuar kutive të votimit në Serbi duke shpallur fituese partinë Aleksandër Vucicit me 180 deputet. Qendrat e votimit, të cilët u hapën në orën 7 dhe u mbyllën në orën 8 mbrëmjes, i dhanë mundësi votuesve që të zgjedhin midis 21 partive për të mbushur 250 vendet në parlament. Në Serbi ishin 8.253 qendra votimi, në Kosovë për komunitetin Serbi ishin 140 qendra dhe 42 në total për emigrantët. Këto zgjedhje në Serbi dhanë një pushtet të plotë Aleksandër Vucicit, ndërsa Ivica Dacicit është opozita me 30 deputet. Partitë opozitare ndërkohë të mbledhura së bashku kanë bojkotuar zgjedhjet. Kishte disa përpjekje dialogu mes qeverisë dhe opozitës, por nuk prodhuan rezultat konkret. Serbia është vendi i parë në botë që zhvillon zgjedhje pas masave të rrepta të pandemisë botërore.